secili rrugtim i ka edhe synimet e veta, e secila objektiv ka për qëllim realizimin e ëndrave. Për ditëlindjen e 9, Presku e bërë një udhëtim me biçiklet në relacionin Prishtin-Gjakov. Kilometrat e para sigurisht që ishin të vështira për Freskun, mirë po ai e kaloi edhe këtë vështirësi. Për ditëlindjen e 9 timen, baboj me tha, a do të shkojmë në Gjakov me biçikleta. Unë mendova dhe thash po, kam dëshirë të shkoj. Kështu që ne vendosëm të shkojmë. Shumë njerëz ishin të mahnitur me gjestin e Freskut të vogël. Shumë njerëz u mahnitin nga unë, sepse unë isha shumë i vogël atëherë dhe disa polis më thanë si ke mundur kështu të shkosh deri në Gjakov me biçikleta. Vitin e kaluar, Fresku me babain e tij ishte në Theth të Shqipërisë. Fresku i kishte parë shkollën e fshatit që dallonte shumë nga ndërtesat e shkollës së tij. Ai kontakti me shkollën që kishim bashkë me Freskun, disi na preku, sepse shkolla duke se ishte jo shumë e mirë bajtur. Shikuam në përdritare, i pam që klasat ishin kryesisht të zbrasta, pa mjete konkretizimi, pa ndonjë poster, harta, gjëra tjera. Edhe dim që midis të tilla do të nuk janë shumë miqësore për fëmijët. Në kthim për në shtëpi, Fresku dhe baba i tij biseduan për organizimin e një aksioni për të ndihmuar nxënësit e shkollës së Thethit. Tash pa i mbushur 11 vjeç, Fresku e ka ndarë mendjen që më 11 korrik të këtij viti të niset nga Prishtina dhe brenda 6 ditëve të arrin në Sarandë. Timin do ta fillojmë më 11 korrik 2015. Dhe synojmë për 5 ose 6 ditë të kryen këtë udhëtim. Mendoj se udhëtimi ka vetë qenë i vështirë, sidomos maja Llogaraz, sepse ajo maja është shumë e lartë dhe me biçikleta duhet të zbresim, duhet të na në këmbë dhe të i mbajmë biçikleta, duhet të na marrë me shumë kohë. Udhëtimin do ja u dedikoj nxënësve të shkollës së Thethit në Shqipëri, përmes grumbullimit të parave me të cilat do të sigurohen mjete mësimore. Tash në lindi ideja pasi e kishim bërë ndarë mendit që të bëjmë udhëtimin prej Prishtinës deri në Sarandë, ashtu si që kishte pas dëshirë Fresku që nga koha kur kishte qenë 9 vjeqar, menduam që ta bëjmë një vlerë shtesë prej këti udhëtimi edhe të grëmbullojmë fonde për kuptohet gjitha ta që kanë dëshirë edhe kanë mundësi të i kontribuojnë kësaj kauze, që të grumbullojmë fonde edhe pastaj të shohim se si mund të i blejmë mjete konkretizimi, mjete mjësëmore në dobi të nxënësve të asaj shkolle. I emocionuar shumë, sepse mendoj se njerëzit do të më njohin më mirë dhe do të thonë, ja, ky ishte djali i cili bëri përbërësi një udhëtim kaq të gjatë dhe kaq të vështirë. Fresku po ashtu është një djalë që i pëlqejnë sportet dhe sfidat e qëndrueshmërisë. Ai bën ecje në përbjeshk që nga mosha 9 vjeçare. Ka ngjitur pikën më të lartë të Kosovës kur ishte vetëm 10 vjeç. Dyherë ka vrapuar në gjysmë maratonën e Prishtinës, 21 km. Është pjesëmarrësi më i ri që ka përfunduar këtë garë kur nuk i kishte mbushur ende 10 vjeç. Ushtron tenis dhe ka fituar shumë turne për grup moshat e ti, në Tombukur dhe Skion. Ka shumë dëshirë për të luajtur futboll dhe për të ngarë biçikletën. Tribuna Channel i dëshiron Freskut dhe babait të tij udhtim të mbar e realizimin e ëndrës së Freskut.
le të jetë fresku shembull për të gjithë moshatarët e tij.